Përshëndetje nxënës. Unë jam Fatmir Dervishi, mësimdhënës i lëndës së matematikës, për ju do të lexojmë matematikën e klasës së 9 dhe njësia mësimore që do të prezantoj sot para jush është zgjidhja e sistemit të ekuacioneve lineare me tri ndryshore. Rezultatet e të nxënit për temë që i presim është zgjidh sistemin e ekuacion lineare me tri ndryshore dhe literatura që mund ta përdorni është Matematikë e klasës së 9, faqe 196-199 dhe libri Matematika, detyra të zgjidhura për klasën e 9, faqe 114-134. Zgjidhja e sistemit të ekuacioneve lineare me tri ndryshore. Njësit paraprakë mësuam zgjidhjen e sistemit të ekuacion lineare me dy ndryshore, pra kemi pas dy ekuacione dhe secili ekuacion ka pas nga dy ndryshore. Edhe njerë duhet të sqaroj që kur themi lineare, atëherë duhet të kuptojmë që ndryshoret në këto ekuacione ose në këto sisteme janë të shkallës së parë ose, thënë më qartë, kanë eksponentët një. Mirë po, kur një ndryshore ka eksponentin një, atëherë nuk e shkruajmë fare. Pra këto kemi një njësh, për këtë arsye janë ekuacionet lineare me tri ndryshore, pra lineare, ose të shkallës së parë. Sikurse te sistemet e ekuacion lineare me dy ndryshore, edhe te sistemi i ekuacion lineare me tri ndryshore, kemi të njëjtat shenja A1, A2, A3, B1, B2, B3, C1, C2, C3, që quhen koeficient. Pastaj kemi X, Y, Z, që janë ndryshoret, ose kemi paraqitur me shkronjë, që në matematikë i themi ndryshore, dhe kemi D1, D2, D3, ose gjymtyrët e lira, ose kemi numrat të cilët nuk janë të shoqëruar fare me ndryshore. Zgjidhja e sistemit të ekuacion lineare me tri ndryshore është çdo treshe e renditur e numrave real, për të cilën treshe ekuacionet e sistemit shndrohen në ekuacione të sakta. Këto zgjidhje shkruhen si treshe e renditur, për vrin edhe në ekran, X, Y dhe Z. Pra ngjajshëm sikurse te ekuacionet të sistemet e ekuacion lineare me dy ndryshore, edhe në këtë rast kemi, por këtu kemi tri zgjidhje, X, Y dhe Z. Prandaj, vlerën X, Y dhe Z, nëse zaventësojmë në secilin nga ekuacionet e sistemit, atëherë këto ekuacione së barazime shndrohen në identitete, ose, thënë më qartë, ana e majtë del e barabartë me anën e djathtë. Për ato vlera që vlen, që ana e majtë del e barabartë me anën e djathtë, atëherë ato vlera janë zgjidhje e sistemit të ekuacioneve. Do ta shpjegojmë përmes një shembulli në mënyrë që ju ta keni sa më të qartë. Kemi filluar nga detyra më e lehtë dhe themi se provoni se tresha e renditur X, Y, Z, që është 2, 3, 5, është zgjidhje e sistemit. Në vendin e parë është X, kuptojeni vlera X është 2, Y i dyti është 3 dhe Z është i treti ose vlerën ka 5. Këto tri vlera i zaventësojmë me radhë. Për vlerën X2, Y3 dhe Z5 e marrim ekuacionin e parë. X plus Y plus Z barës me 10. Zaventësojmë 2 plus 3 plus 5 i mbledhim 10 barës me 10. Pra, ekuacioni i parë po shndrohet në identitet. Ana e majtë e barabartë me anën e djathtë. Vazhdojmë te ekuacioni i dytë. 2x minus y plus z barës me 6. Zaventësojmë 2 herë x është 2, 2 herë 2, minus y është 3, plus z është 5, ose z, barës me 6. 2 herë 2, 4, minus 2, 1, plus 5, 6, 6 barës me 6. Edhe te ekuacioni i dytë, po vlen që zgjidhja që ka 2, 3, 5, sepse ky ekuacion u shndrua në identitet. Ana e majtë e barabartë me anën e djathtë. Vazhdojmë te ekuacioni i tretë i sistemit. X minus 3y minus z barës me 12. Zaventësojmë 2 minus 3 herë 3 minus në vend të z kemi 5, shumëzimi i pari, 2 minus 3 herë 3 9, minus 5 mbledh zbret minus 12 barës me minus 12. Pra edhe te ekuacioni i tretë kur zaventësojmë, pra ekuacioni i tretë i sistemit u shndron në identitet, që do të thotë se tresha e renditur X, Y, Z, që është e barabartë me 2, 3, 5, është zgjidhje e sistemit të dhënë. Shembulli i dytë. Të zgjidhen sistemet e ekuacion lineare me tri të panjohura.
Që t'i kuptojmë më lehtë zgjidhjen e sistemit të ekuacioneve lineare me tri të panjohura, kemi marrë drejt për drejt shembuj në mënyrë që të shihni konkretisht se si vim deri te zgjidhja e një sistemi të ekuacioneve që ka tri ekuacione me tri ndryshore. Shembulli i parë është 2x plus 3y plus 5z barazi me 2. X plus 2y minus z barazi me 5 dhe 3x minus y plus z barazi me 4. Një prej mënyrave se si bëhet zgjidhja e sistemit të ekuacioneve lineare me tri të panjohura është i ndajmë dy sisteme. Pra, i ndajmë dy sisteme. Për sistemit me tri, i ndajmë dy sisteme të cilat kanë nga dy ekuacione. Mirë po, kujdes të mos i marrim të njëjta. Sistemi i parë që kemi formu është prej ekuacionit të parë dhe ekuacionit të tretë. 2x plus 3y plus 5z e kemi marrë me 3 minus y plus z barazi me 4. Ndërsa, sistemi i dytë që kemi formu është prej ekuacionit parë, 2x plus 3y plus 5z barazi me 2 dhe ekuacionit të dytë, x plus 2y minus z barazi me 5. Pra, vetëm mos i merrni të dy sistemet e në gjajshme krejt. Vazhdojmë. Cili është hapi i dytë ose shumë i rëndësishëm që ju duhet ta dini? Është më rëndësishme që prej sistemit të parë që kemi formu dhe prej sistemit të dytë duhet të eliminojmë ndryshoren e njëjtë. Duhet të eliminojmë ndryshoren e njëjtë. Në rastin tonë kemi përzgjedhur që të eliminojmë ndryshoren x. Eliminimin e ndryshores x e bëjmë sikurse në rastet paraprake të ekuacionet me dy të panjohura. 2x herë 3 6x. 3 herë 3, 9y, 3 herë 5, 15z, 3 herë 2, 6. Ekuacionin e dytë e shumëzoj me minus 2. Pse? Nëse kemi fitu 3x, 6x pas shumëzimit, tani duhet të fitojmë një minus 6x në mënyrë që 6x minus 6x të eliminohen ose të ne jap rezultatin 0. Kemi shumëzuar me minus 2. Minus 2 herë 3, minus 6, minus plus, 2y plus minus 2 herë z barazi me 4 herë minus 2 minus 8. I mbledhim minus 6 plus 6 0, 9 plus 2 11, plus 15 minus 2 plus 13, 6 minus 8 minus 2. Të njëjtën punë e kryem edhe në sistemin e dytë të zgjedhur. 2x minus plus 3y plus 5z barazi me 2 dhe x plus 2y minus z barazi me 5. Të njëjtën punë e kryem, por kujdes, nëse në këtë sistem kemi eliminuar x-in, duhet edhe në këtë sistem. Prandaj, kemi 2x, po e vrejmë, që të eliminojmë ekuacionin e dytë duhet të shumëzojmë me minus 2, sepse x herë minus 2 bëjnë minus 2x. Ekuacioni parë s'kem nevojë të shumëzojmë, e përshkruajmë. Shumëzojmë të ekuacioni dytë, minus 2x, minus 4y, plus 2z barazi me minus 10. Pra keni kujdes gjatë shumëzimit të dy numrave që kanë parashenja të njëjta, si në rastin tonë, minus 1 që keni këtu, minus 1 herë minus 2 është plus 2. Ose kur shumëzoni dy numra me parashenja të ndryshme të kujtojmë, plus 2 herë minus 2, zgjidhja është minus 2 herë 2, 4. Eliminohen x-at, plus 3 minus 4, minus 1, 5, 2, 7, minus 8. Pra e kemi ngjyros me ngjyrë të zezë, i vreni nga ekrani dy ekuacionet që i fituam. Tani, këto dy ekuacione kanë ndryshoren y dhe ndryshoren z. Y dhe z, pra janë ekuacione të cilat e formojnë sistemin e ri. Këto dy ekuacione do ta formojnë një sistem të ri të cilin ne vetëm dim ta zgjidhim sepse është detyrë që kemi punuar në një sit paraprake. Mirë, po për këtë shembull do ta kujtojmë. Formojmë sistemin 11y plus 13z barazi me minus 2. Dhe ekuacioni dytë është kë. Minus y plus 7z minus 8. Edhe një të kujtojmë sepse është hapi më i rëndësishëm. Prej ekuacioneve të fituara. Në rastin tonë 11y plus 13z barazi me minus 2. Dhe minus y plus 7z barazi me minus 8. E formojmë sistemin e ri të ekuacioneve lineare me dy të panjohura. Vazhdojmë që të eliminojmë ndryshoren y e kemi të gatshme thuajse, vetëm se ekuacioni dytë shumëzojmë me 11. Pse? 11 kemi lart, kur shumëzojmë ekuacionin dytë me 11, këtu fitojmë minus 11 dhe pastaj këto dyja eliminohen. Ekuacioni parë vetëm përshkruhet,
11 y plus 13z barës minus 2. Ekuacioni dytë është shumëzojmë. Minus y herë 11, minus 11 y, 11 herë 7, 77, 11 herë minus 8, minus 88. Minus 11 plus 11, 0, 13 plus 77, 90z, barëzi minus 88, minus 2, minus 90. Po shumëzon 90, onën tjetër pjesëton, del që z është e barabartë me minus 1. Tani, vlerën e fituar të ndryshores z e zavendësojmë në ekuacionin e kam shënuar për shkak ta keni marrë ylli. Pra z barës minus 1 zavendësohet në këtë ekuacion. E kam shënuar me ylli që ta keni më të qartë. Pra, zavendësojmë aty ku keni z e zavendësojmë minus 1. Ekuacioni ylli po e vreni është ky, e kam shënuar dhe. 11 y plus 13 herë në vend të ndryshores z e keni minus 1. Barëzi me minus 2. E gjejmë ndryshore y minus 13, onën tjetër plus 13, mbledhni, del 11, po shumëzon 11 y del pjesëton dhe y është barabartë me 1. Pra është një ekuacion i thjeshtë që besoj punoni të gjithë. Tani se kemi gjetur dy ndryshore. Ndryshoren z barëzi me 1 dhe y barëzi me minus 1 falni z dhe y barëzi me 1. Këto dy ndryshore i zavendësojmë në njërin nga ekuacionet e sistemit, dhe e gjejmë vlerën e tretë që po na mungon e ajo është x. I zavendësojmë 2x e përcjellim ekuacionin e parë, 2x plus 3y, 3 herë n, pse n, y është 1, plus 5z, 5 herë, në vend të z kemi minus 1, barëzi me 2. 2x, 3 herë n, 3 kemi bartë onën tjetër, është minus 3, plus 5 herë minus 1 është minus 5, e bartë i monën tjetër bartë plus 5, i mbledhë një zbet një është 4, numri që shumëzon x-in pjesën, 4 pjesën për 2, x është i barabartë me 2. Kështu që i fituam të 3 zgjidhjet e kërkuara. Keni kujdes, kur e shënojmë zgjidhjen e sistemit të ekuacioneve, gjithmonë në vendin e parë është x. Edhe pse kemi gjetë këtë rast fundit, duhet të shënohet në vendin e parë. Pra x është 2. Y është i dyti, e keni 1, dhe z është i fundit ose keni minus 1. Në këtë slajd e kemi provën e detyrës paraprake, që ju mund të bëni njëjtë sikur se të zgjidhja sistemit të ekuacion lineare me dy ndryshore. Unë po e bëj vetëm të ekuacioni parë, dy tjerët ju mbeten juve. X-i 2, e zavendësojmë. 2 herë 2, 4. Y minus 1, 3 herë 1, 3. Plus 5 herë minus 1 është minus 5. 4 plus 3, 7. Hekja 5, 2. Pra, në ekuacionin e parë e vërtetova që zgjidhja është e saktë, ju lutem dy rastet e tjera i provoni në shtëpi. Shembulli 3. Të zgjidhet sistemi ekuacion lineare me 3 të panjohura. Po e vreni sistemin 2x minus 3y plus z barëzi me 7 dhe 3x minus 5y plus 2z barëzi 11 dhe ekuacioni tretë që formë sistemin është x minus y plus z barëzi me 2. Zgjidhjen do ta bëjmë sikur se në rastin paraprak. Sistemin e dhënë e ndajmë në dy sisteme tjera që kanë nga dy ekuacione. Kemi zgjedhur ekuacionin e parë 2x minus 3y plus z barëzi me 7 dhe ekuacionin e dytë 3x minus 5y plus 2z barëzi me 11. Ndërsa te sistemi i dytë kemi ekuacionin e parë dhe ekuacionin e tretë. Thash, hapi që mund nga bëni më së shumti është ky. Keni kujdes, edhe te sistemi i parë që e formut, pra ky sistem, edhe te sistemi i dytë, duhet të eliminohet ndryshorja e njëjtë. Në këtë rast, kemi eliminuar ndryshoren x, sikur se te sistemi i parë, pashtu te sistemi i dytë. Që të eliminojmë ndryshoren x, kemi shumëzuar me 3 dhe me minus 2. 3 herë 2, 6. 3 herë minus 3, minus 9, 30, 3, 7, 21. Me minus 2, minus 6x, minus 3 herë, minus 2 herë minus 5, plus 10y, minus 2 herë plus 2, minus 2 herë 2, 4, plus 11 herë minus 2, minus 22. 6 minus 6 eliminohen, minus 9 plus 10, 1, plus 3 minus 4, minus 1, 21, minus 22, minus 1. Pra e fitum një ekuacion me dy të panjohura, y dhe z-in. Të njëjtën punë e krymë te ana e djathtë,
Shumëzojmë ekuacionin e dytë me minus 2, të parën vetëm e përshkruajmë, 2x minus 3y plus z barazi me 7, minus 2x plus 2y minus 2z, minus 2 herë plus 2 minus 4. Edhe njerë po e përsëris, kur shumëzoni dy numra me shenjat të njëjta, zgjidhja është plus. Kur shumëzoni me shenjat të ndryshme, si rastin tonë plus 1 herë minus 2 që është 10, atëherë plus 1 herë minus 2 është minus 2. Eliminojmë x-at, plus 2x minus 2x, 0 minus 3 plus 2 minus 1, ky është 1 nish përpara, plus 1 minus 2 minus 1, 7 minus 4, 3. Tani, ekuacionet që i keni vetëm me ngjyrë të zezë, më theksune, i bashkoni dhe formoni sistemin me dy të panjohura. E kemi afër e punu detyrën, y minus z barazi me 1, ky ekuacion, dhe ekuacioni dytë është ky, minus z minus y minus z barazi me 3. Tani të kjo detyrë, po vrejmë që y-at i kemi të gatshëm për eliminim, y minus y heken, ose anulohen, minus z është minus 2z, minus 1 plus 3 është 2. Z i barazi me minus 1, sepse pjestojmë me minus 2 dhe del zgjidhja z barazi me minus 1. Tani, zgjidhjen z barazi me minus 1 e zavensojmë, e kam zavensuar në ekuacionin e parë, këtu, y, e keni në anën e majtë, minus nga detyra, në vend të ndryshore z e qesum minus 1 sepse është zgjidhja ti, barazi minus 1. Përdoni klapët thash, sepse nëse e leni pa klapët e mundën të gaboni. Minus para klapë, minus klapë bëhet plus, anën tjetër bëhet prap minus, dhe zgjidhja është y barazi me minus 2. Tani vesti caktuam dy zgjidhje, z barazi me minus 1, dhe y barazi me minus 2. Këto dy zgjidhje i zëvendësoni në njërin nga ekuacionet. Kam zgjedhur ekuacionin e tretë, i kam zëvendësuar në këtë ekuacion, mirë po zgjidhjen e kemi në djathtë të ekranit. X minus y plus z barazi me 2, pra është ekuacioni i tretë. Edhe kemi shkruar në ekuacionin e tretë, x minus hape klapën, y është minus 2, plus hape klapën, z është minus 1 barazi me 2. Lirohemi nga klapat, i mbledhëm i zbresim dhe x i del 1. Pra po e theksoj, edhe pse x është i fundit i caktuar, në klapa e ka vendin e parë. X është 1, z është i fundit minus 1 dhe y është minus 2. Pra zgjidhja e sistemit të kërkuar është 1, minus 2 dhe minus 1. Edhe të kjo detyrë e kemi të punuar provën, unë s'do t'ja punoj, mirë po ju e keni të punuar dhe është e vërtetuar që me të vërtet zgjidhja e sistemit është x barazi me 1, y barazi minus 2 dhe z barazi me minus 1. Shembulli i 4 që është me sistemin e ekuacion lineare me 3 të panjore është një sistem kur keni thyesa, do të veprojmë ngjajshëm sikur se te detyrat paraprake, jemi liruar nga thyesat duke shumëzuar me shumëfishin më të vogël të përbashkët. Ekuacioni parë shumëzoj me 4, të dytin me 6, që ka një gabim i lëshuar, këto është shumëzim. Ekuacioni parë shumëzohet me 4, 2 në 4 shkon 2 herë 2x, i keni poshtë 2x, minus 4 shkon 4, 1, y, kjo e ka me usin 1, 1 në 4, ose z herë 4, minus 4, 4 herë 4, 16. Njëjtë veprojmë edhe të ekuacioni 2 dhe ekuacioni i 3. Dhe i fitojmë sistemin që keni më poshtë. Tani, prej sistemit të ekuacion lineare me 3 të panjohura, e formojmë dy sisteme të cilat kanë nga dy ekuacione. Pra, 2x minus y minus 4z barazi 16 është ekuacioni parë, dhe kemi zgjedhur ekuacionin e tretë, 6x minus 3y plus 4z barazi me 0. Thash, merrni dy cilat do, por mos i merr të njëjta, nëse te ekuacioni ki këto mos i merr të njëjtat. Njëra patjetër duhet të ndryshoj. Dhe te sistemi i ekuacionit me dy ekuacione kemi marrë 3x plus 6 minus 2z barazi me 12 ekuacioni i dytë, dhe kemi marrë ekuacionin e tretë, 6x minus 3y plus 4z barazi me 0. Zgjidhni të atilla që të eliminoni sa më lehtë ndryshorët që keni për qëllim. Pra, po e përsëris, eliminoni ndryshorët e njëjta, edhe prej këtij sistemit, edhe prej këtij sistemi. Detyrën tonë kemi eliminu z, kemi pas të gatshme, minus 4z plus 4z është 0, 2 plus 6, 8, minus 1 minus 3 minus 4, 16 plus 0, 16. Te
sistemi dytë, kemi pashtu eliminu y-in, shumëzojmë me 2 ekuacionin lartë, 2 ore 3, 6, plus 6, 12. 2 ore 6, 12, hekja 3, 9, 2 ore 2, 4, minus 4, plus 4, 0, 2 ore 12, 24. Pra, vetëm kemi shumëzu me 2. Po besoj që keni të kjarta, prandaj edhe pak po shpjetojmë procedurën e zgjidhjes së detyrave. Prej ekuacioneve të fituara e formojmë sistemin me 2 të panjohura siç po e shihni në ekran dhe pastaj e vazhdoni zgjidhjen e këtij sistemi. Rezultatet i keni të gatshme, x i del 2, y 0. Këto dy vlera i zaventësoni në njërin prej ekuacioneve dhe e gjeni që vlera e tretë e kërkuar është z barazi me minus 3. Prandaj kjo pjesë ju mbetet juve të vazhdoni në shtëpi. Detyrat e shtëpisë që ju do t'i punoni janë nga libri Matematika bazë, faqe 199, detyra 1, 2, 3. Janë parafërsisht detyrat të cilat edhe i punuam sot, mirë po kemi numra të tjerë. Prandaj shfrytëzoni shënimet që i prezantuam sot para jush dhe nuk do të keni asnjë problem. Sukses edhe shihemi në ligjëratën e radhës.